Mesazhet e Fridi Belerit pas mbërritjes në tokën greke shkojnë në drejtim të Athinës dhe Tiranës zyrtare. Pas miratimit të lejes së posaçme, Beleri la qelitë e burgut dhe udhëtoi drejt aeroportit të Athinës, ku prit nga ish-ministri Stavros Papastavru, djali i tij Petro, vëllai Leonardo, si dhe mbështetës të tij në shtetin Helen. Në një komunikim të shkurtër për mediat, Beleri u shfaq mirënjohës ndaj kryeministrit grek për besimin në detyrën si eurodeputet i Parlamentit Evropian, detyrë gjatë së cilës premtoi se do të vijojë luftën për shtetin ligjor. Ndër të tjera, Beleri pati edhe një mesazh për himariotët që vot besuan në zgjedhjet lokale të 14 majit. Jam i lumtur dhe emocionuar të përshafoj njerëzit e mi. Jam krenar që marrë të drejtat si eurodeputet. Falenderoj kryeministrin grek për besimin dhe zgjedhjen e tij. Ai dëshmoi se është lider i gjithë helenizmit dhe mbron grekët kudo që janë. Jam i pafajshëm, kështu thon tani edhe shqiptarët. Himariotëve duhet u them se nuk janë vetëm. Kanë nënën Greqi për t'i mbrojtur, deklaroi Beleri. Fill pas kësaj deklarate, Fridi Beleri pati një takim me kryeministrin grek, takimi i cili zgjati për rreth 40 minuta. Beleri dhe Mitsotakis shkripën një fotografi para flamurit të Bashkimit Evropian, ku kryeministri grek u shpreh se rruga e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian kalon përmes respektimit të vlerave të Unionit. Nga ana e tij, eurodeputeti Fridi Beleri tha se e drejta për të zgjedhur dhe për t'u zgjedhur në Shqipëri nuk është e garantuar.